Mbas tre vjetësh të lindjes së anës, të vajzës tuaj të parë, kuptoni që Adela është atzan me Jonin, me djalin. Çfarë solli ky moment në lidhjen tuaj? Si, do të thënë, ne vendosëm të kemi fëmijën e dytë dhe në muaj, ndërkohë kishin ndodhur shumë hapa të rëndësishëm, kishim shtëpinë tonë. Gazi kishte ndërkohë studion e tij. Dhe ishte vërtet në momenti që mund të kompletoheshim edhe me një fëmijë të dytë. Në muajin e 8 të shtatzanisë sime, Gazi merë një propozim nga Siemens Voice, Siemens, si supervizor i